Konfliktin e qift degradon në përdorimin e armës. Në gjarja ka ndodhur të shturën në zonën e mbi kalimit në yrije të krye qytetit. Pas një sheri brenda familjes, 30 vjeqari Elson Cenko ka qëlluar me pistolet në dretim të bashkëshortës e ti, Argela Cenko, 28 vjeqe. Por duke menduar se e kishte vrara të, 30 vjeqari ja këthe në armën vetës e ti duke mbetur i vdekur në vënd. Por nuk ka ndodhur e njëta gjë me Argellen, e cila fatmirësisht u ka mbjetuar plakve të armës. Fëqinjit e saj ka njëftuar me ambulancën duke e transportuar në spitalin e traumës në Tiran. Pas në rrëje së parë kirurgikale, gruja ndodhet jashtë rezikut për jetën. Si pas familjarve të 28 vjeqares, qifti prej 2 vjetës nuk jetonin më bashkë. pas i Argella jeton dhe me motrën e saj në tiranë. Ente nuk djetë se përse janë bashkuar dhe konfliktuar, blutët Tiranës vjojnë e timet për të mësuar të vërtetën mbi këtë histori dramatike.